të bërthamë rinore të Rogozhinës. Me një grup të rinj, kryeministri Edi Rama zhvilloi takimin përmbyllës të fushatës së Partisë Socialiste në Rogozhin, ku kandidon Edison Memollan për të vijuar mandatin jo më si komanduar, por si zgjedhur. Nuk u shpreh për rivalet e kandidatit të tij, por votën kundër e arsyetoi me konfliktin që ndodh mes Berishës dhe Bashës. Unë nuk jam fare ata që janë kandidat të tjerë, po ata nuk vinë këtu për të bërë një punë. Nuk vinë këtu për të bërë një punë. Ata këtu i sjellin të tjerë nga Tirana, cilët dhe ata që janë në Tiranë nuk e kanë mendjen të bëjnë një punë, e kanë mendjen vetëm të eliminojnë njëri tjetrin. Njëri se do me çdo kusht të kthehet, tjetri se do me çdo kusht mos ikë. Edhe këtu përdori etiketimin e Bravës dhe Varres për kundërshtarët e tij politik. Brava dhe Vareja. Dy obje. Tani nëse doni të vini një Brav Rogozhinës, merreni, vëreni Bravën edhe mos luni venin. Nëse doni një bisht Vareje këtu, Varejash në Tiranë, bishtin këtu që të vi vërdalë në për qytet kot mbasi të këtë marrë votë. Rogozhin përball Edison Memollas garon Ferdinand Caraci, Partisë Demokratike, dhe Hekuran Xhani i koalicionit Shtëpia e Lirisë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.